Përshëndetje, TikToku! Ritakohemi sërish me prezantimin e një bishe tjetër për rrugët e Shqipërisë. Pra, i shumë kërkuari, Yamaha T-Max 500 viti 2007. Sot kemi këtë mrekulli që realisht është një nga motorat më të fortë. E prezantojmë bashkarisht për ta parë se çfarë na ofron ky motor. Gjëja e parë është modeli i parë i serisë të vitit 2007 që është me ABS, e përsërit se është me ABS. Pra, gjendjet e gomave i ka të shkëlqyera, diskofrenat po ashtu, shikoni pra që është një super motor. Gjendja është për mua 10-10. Shikoni pra këtë lloj mrekullie kaq të pastër që na ka ardhur nga Zvicra. I sa po ardhur, shikoni, është me marmitën origjinale, është me dogan të paguar, stopin mrapa e ka ekstra. Është një nga stopat ekstra që i montohen T-Max. Pra, shikoni në çfarë gjendje të shkëlqyer që është ky motor. Ky na ofron gjithsej 34.000 km. Shikojmë kroskotin bashkarisht, ka 34.000 kilometra. Është në një gjendje të përsosur. Gjoni pra se çfarë zhurmë të rrugëshme që ka. Atëherë, ky motor bëhet i juaji me çmimin promocional prej 3500 euro. E përsëris, 3500 euro, ky T-Max bëhet i juaji dhe ju të kurseni kohë në trafikun e Tiranës dhe për të gjitha nevojat tuaja dhe për të gjithë ata që janë çiftli të motorave me dy pistona siç është T-Maxi. Faleminderit.